Si ku e së ndëruar, as nuk duat komentojmë më shumë mbi çështjen e Ermal Pandurit BBV-s. Cili është personi që apemer? Sigurt për çështjen e debatuesit sonte. Hajt. Vazhdojmë. Jam në intervist sonte, alo, përshëndetje. Që të nuk po pjesë me speaker, zotri, apem. Zotri Mandjuka, jam në një intervist në paparazzi. Live. Që tash, në momentalisht, po më detyruan që ta kap telefonin. Nëse dan mu bo pjesë, po, jo, po më thonë, kape, edhe po thonë shonë speaker për me kuptu se 90% e intervistës ishte për përkrajën ti në raport me vetëvendosjen. Dhe kjo është një provë tjetër që e tregon ato që unë thash që Mandjuka, në fakt. Për deri sa... Mirë, veç kështu. Loud speaker që tash. Që tash. Po flasim e Mirë, Mandjuka, një pytje. Kush është antari më i devastuar i partisë tuaj? Ajde, më falë për pengesën. Jo, Mandjuka, do të më kallzu pse ke firmë atë. Nëse i ke konfirmon, ti je krejt sa vajson absolut. Firmën e përzantu politika të redaktoriale. Mandjuka, faleminderit që e konfirmove krejt sa thash. Po që çeshën raport ti vendi fin diçka, të sa më kallzu një fakrasim i ke interesant, po cila? Hajde. A ju kishin punë? A na hen punë kjo punë. Hajde, ciao. Hajde, ciao, ciao. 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 Shikues të nderuar, as nuk duat komentojmë mbi çështjen e Ermal Pandurit BBV-s. Siç e patë edhe vet, Mandjuka e thirrën telefon ka hera 10 që e thirrë, domethënë presojmë. Ja, do të më kaptu. Atë nxjerrim këtu. Edhe Valmir Klaiçi, edhe Besian Mustafa. Nëse e ki Valmir Klaiçin që ato, që tash prej se nisëm na bashk... Ja, së më ka thirë Valmir Klaiçi, po apë e thirim? Valmir Klaiçin... Jo, mu po më interesan, qëtë periudën kohore sa ti ule që to me kam folja? A jo, do më thonë e vetë një, edhe ideja është që vesh për me pas parasysh. Qka është e rëndësishme është komunikimi, normalisht, koordinohemi në raport me çështjet të cilat të ngritën, se nuk mund të dajmë të apru një njeri, të sektorit ekonomik për me folë për tema politike. Pa tjetër, nuk ka diçka tjetër. Aj, aj, aj. Mes nuk e diskutoj me... Jetëm përqyshëm. A, për felqaj, apo? Tipër. Okej. Të provu më konë injëruese në një sandë... Jo, s'po provaj, po të injëroj një. Më mirë, po më pëlqen që po e pranën. Hajde, kështu të tregu. Qa ke të tregu? Qështu organizohet, po ati? Jo, veli, po nuk e hanë kërkush ato. Okej. Kush është personi që mendon që është totalisht i padijshëm, që s'duhet me qenë në politikë, në media, kur e shenë televizor të japan ndjenjen, adene, edhe këtë dulë këto, ose pse e ndaj unë të njëjtë në apsire me këtë njëre. Ja, pranon si përgjigjen nëse të tëmë që dikush i bën kalkulimet pak më ndryshës sa që ti po e parashtron këtë pytje. Për shambull...